Lulleshtrydhja e qeverisë Rama Frida Kriftsaj që ka bërë baturdin me fondet bujësore të Bashkimit Evropian, janë futur aq shumë në gjak pazaret, qokat, babzia e vjedhjet, sapo shtrydh dhe tenderet me vlera të vogla në ministri, të cilat i shpërndan në përmiqje shok me tarifa sipas dëshirës, por brenda tenderve që bën Kriftsa ka edhe babzia çudira të tilla si në rastin e blerjes së biletave për udhëtim në grup me avion vajtje e kthim, me të njëjtën linjë, me të njëjtin avion dhe në të njëjtën ditë e orë, por me çmime të ndryshme. Në datën 23 korrik Kriftsa me 15 vartës të saj, shefa në Ministrinë e Bujqësisë, janë nisur drejt Romës për t'i dhënë italianëve përvojën e zhvillimit të bujqësisë shqiptare, por çuditërisht, biletat janë blerë në 4 grupe, në 4 agjenci me 4 çmime të ndryshme. 4 bileta për linjën Tiranë-Romë udhëtimi në datë 23 korrik ora 20:40 i ka blerë agjencia ITT Ideal Travel and Tours, pagare me çmim 499 euro secila. 4 bileta për linjën Tiranë-Rom, udhëtimi më datë 23 korrik, ora 20:40, i ka blerë të agjencia Zero Gravitet SHPK pagare me çmim 525 euro secila. 4 bileta për linjën Tiranë-Rom, udhëtimi më datë 23 korrik, ora 20:40, i ka blerë të agjencia Odyssea Travel pagare me çmim 566 euro secila. 4 bileta për linjën Tiranë-Rom, udhëtimi më datë 23 korrik, ora 20:40, i ka blerë të agjencia Amadeus Travel and Tours pagare me çmim 675 euro secila. Pra me të njëjtën linjë, për të njëjtin destinacion, me të njëjtin avion e klasin ekonomik në të njëjtën ditë e orë dhe me të njëjtat shërbime e specifikime, Ministresha Lulleshtrydhe ka bler bileta me çmime të ndryshme me diferencë 176 euro mes biletave dhe sipas verifikimit që bëri pamfleti, edhe me vlerë 20% më tepër se çmimet e biletës më të ulët të shpallur për destinacionin Rom-Tiranë me 21-22 korrik kur janë bler 16 biletat. Agjencit mund të kenë çmime të ndryshme sipas kërkesë ofertës, mirë po Ministresha Kriftsa nuk i ka blerë të agjencia ku çmimi ishte i ulët, por i ka ndarë pagar në 4 agjenci klienteliste për të bërë qoka me paratë shtetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.